Kinemaja ABC e riaktivizuar pas luftës më shumë se 13 vjet ka qenë pranë shikuesve dhe adhuruesve të filmit. Gjithë këto vite kanë sjellë vështërsi në punë, por mbi të gjitha më shumë kanë sjellë suksese dhe arritje si për kinon ABC dhe atë ABC 1. Janë transmituar shumë filma, premier botore, dhe në këtë mënyrë vazhdimisht kinemaja ka dhënë kontribut në zhvillimin e kulturës në Kosovë. Filmi i parë i shfaqur pas luftës me rastin e rihapjes së ish kinemas Vllaznimi ka qenë filmi shqiptar Kolonel Bunker, i cili ishte mirëpritur shumë mirë nga adhuruesit e filmit. A me 24 maj, pikrisht vitit 2000, kur ka fillu kjo kinemat funksionon, kemi shfaq filmin shqiptar të regjisorit nga Shqipëria, Kujtim Qashku, Kolonel Bunker. Dhe tëtë, kjo kinema është inauguruar nga aktori joni madh, zoti Esra Begolli, e cili ka ndruar jetë, mirë po e ka bërë inaugurimin e kinemas ABC me shfaqin e filmit premier të Kujtim Qashkut Kolonel Bunker, për të vazhduar pastaj funksionimin e saj për 3 muaj me radhë me shfaqin e filmave nga kinematografia franceze, të cilat në atë kohë kanë qenë donacion nga ajo kohë zyra për ndëlidhje e Francës në Prishtinë. Në vitin 2000, kur edhe u reaktivizua, ishte periudhë pas luftës. Andaj telashet e tjera për rifillimin e jetës kanë qenë më të mëdha se sa të shkojnë në kinema. Kapetan, më duket se kjo këtu është Maqedonia. Nuk kemi para si Maqedonas deri tani. Prit. Kjo këtu është Kosova. Këtu Serbia. Mirë po, filmi që ka rikthyer shikueshmërinë më të madhe në kino është Koha e Kometës e Fatmir Koçit me 2008. Viti 2004 deri në vitin 2008 ka shënuar një sfidë të madhe për kineman, me një rënje të vazhdueshme të shikueshmërisë, e cila ka ardhur si rezultat i rritjes së kësaj konkurrence jo lojale në treg karshi vlerave të mirëfillta. Viti 2007 është mbyllë me numrin më të vogël të shikueshmërisë, që ka qenë 20.000. Pra po shihet një diferencë aq e madhe për 120.000 në 20.000 me një numër të shikueshmërisë për një kinema siç ka qenë kinemaja ABC. Ndërkaq kontribut në aspektin teknik ka dhënë kinooperatori Bajram Shala, me përvojën e tij 35 vjeçare. Ai tregon se në fillim në kinema është punuar me elektroda. Më përpara na ku ja kena filluam, ka një qetër teknikën e punuar me elektroda. Në 8 mm, 16 mm, 35 mm. Ka një sistem i shumë pak rëndësishëm, u duke menajton kohën mbi bashku elektroda për me dhënë filmin. Po tu u zhvillu teknologjia, erdhën këse në lompat, erë teknologjia, e re, po me dojë për para që shkën e punu në Beograd. E ku erdhën këtë në prej Prishtinë, tu e falenderua petë, me Lazim Saliut, me denator të vetë, me energjin e vetë, e ka pru teknikën profesioniste 35 mm në Viktorije. Që këtu i këna pas përdorë në vetëm Sava Center, Domë Sindikat, e tjertë ki kinemat. Edhe u gëzova si e afilova përsërimin një teknologji shumë të re. Edhe kena punuan 14 vite. E pastaj filma transmitoheshi në shiritin 35 mm. Në këtë ambient pune, ku puna ishte më e vështirë, tregon Bajrami. E këtu në ardhë, përse ofit, me pasi si kena punuan qëtu 50 vite. Dhe më hëpë, deri në momenti kërë në ka ardhë teknologjia ma e re e digitalit, 3D-ja. Ja, shikone, të këtë Evropën edhe filmat i kena marë në shërit. Qësh për shikë një dhe këto? Për kësone e sfo, që shërit e ka kvalitetin e vetë. Po ju të veqin me të vërtet është transport edhe incizimi edhe shërit është i shtrejnët, të shkarë mjërë këtë tjetër, mjërë digitalë, në hard diskën, në jetjet ma pashkëm shumë më bukur. Që këtu kena postë të lashën, montimin, montajën këtë, i kena vonë mjërë këtë tjetër. Tash, ku të shkojnë në 3D e sheni, e bojnë në qëtë qëtër mjë.
operatori, pune e kinë operatorit. Pa me dojë për para si që kena punuar. Na ka orë filmi, në paket, në shërit, dhe më thojë i kena pas 5 akte, 6 akte, 7 akte në varet për gjatët e filmit. E kena marë filmin, e kena kontrolu filmin, e kena bon montajën e fije filmit, për me përgatit me në orë dherën në projektat. E këtë të është, kinë operatori e ka për detyrë, me qërë fotografimin, zërin a e ka mirë, dhe transmitimi në mes zupçanika këtu, si do të shkon që i mos jep dhe doptimi i filit. Ja, ka shumë gjithë, se është ju të reqi kur nuk u zënë kinë operatori e kohën gjatë punës, gjatë filmi që të një orë, gjysë, dy orë, nuk u zënë me lanë kabinën vetë. Që çdo moment mund të ndodhë diçka dhe me vonë dhe doptimi i filit. Atër është veç katastrofë, të është gabimi i kinë operatorit, përgjësia e tina. E të shkojna me film që është kina punu në 35. ABC, eci me hapa të shpejt bashkë me zhvillimin e teknologjisë. Vitin e kaluar, ajo u digitalizua, duke filluar transmitimin në formatin 3-dimensional dhe atë me filmin Spider-Man. 38 of New York's finest versus one guy in a unitard. Por ka qenë kërkesë e kohës, ka qenë domosdoshmëri kjo që të realizohet, dhe fakti që je digitalizuar. Me titat kompani hollywoodiane me cilat neve bashkëpunojnë që t'jemi ferë për adhurusit tanë, me 20th Century Foxin, me Warner Bros. Në shumë të në rasteve, me Paramountin, me Sony Pictures, janë këto kompani hollywoodiane për mes cilave ne bashkëpunojnë me disa vende nga rajoni për mes të cilja me bashkëpunojmë me këto kompani. Pasi që ato janë të digitalizuara, lista e filmave që realizojnë këto kompani, komplet e njëta vje dhe në kinema në ABC, do të thotë nuk kërkohet asnjë kusht shtesë për deri sa kinema e ABC plëtson të gjitha standartet evropiane për të funksionuar. Kjo kinema ka plëtsuar edhe në ato 10 vitet e saja standartet evropiane për të funksionuar si kinema e qytetit dhe për pas të drejtën që të ofroj edhe bileta për publikun. Mirë po, koha e tranzicionit nga 35 mm formati në digital i ka pas të sfidat e veta. Do të thotë, sfidat kanë qenë periudat e qasës pak qikuzve në kinema dhe sfida e transformimit nga teknologjia 35 mm në teknologjin digitale. Që filmi të jetë afër shikuesve në formatin 3D, gjithçka nis nga ky ambient ku puna është më e lehtë dhe më e shpejtë. No, kjo është teknologjia më e re e 3D-s në erë në Evropë që po zhvillohet. Në vishin do erë filmat në shiritit në paket, i kina 600, 700, 400 unë. E tash në vjen, jo, shikone, që ata që tash në transporti ma i lirë. Edhe në vinë në filmat që në këtë sistemin e hard diskit. Këtë sistem na e morëm edhe e përgamujnë filmin në 3D. Kjo është ai projektori, barka, i cili për përdoret në këtë Evropën. Procesorin e kini poshtë. Edhe krejtë bëhet montimi në këto. Tash mundi me shiku. Në mund të është i kena 4 filmat, që janë të shfoshtu kapeton, në kena filmat të vizatuar në 3D këtë. Shikonit që të gjithë ti të regonë qëllin film të është jeni të e zhjelë. Në të është në portë, si në montaj në të televizion. Për shumë për morëm një film, që e morëm këto, e përgamujna, shku në këtë sistemin, faqe qëllit qëllit, edhe pa të regonë. Që ku e kje fje filmin, reklamat edhe këtë qka e kini në to për një mëshuar. Në më këtë këtë si sistemin e këtë kompjuterizmin. A për para në shërit e këna këtë krejt me vavetë me dorë. Shë një ratën e filmit, filmit. Që këmë është taj sistemi ma i letë që pa përdorë në të gjithë.
Në vitet e para të punës, pas luftës, Kino ABC ka transmetuar 30 deri në 50 filma brenda vitit. Ndërkaq tash numri i filmave në përgjithësi arrin deri në 1000 brenda një viti.